Mirë, në vazhdim do të lidhem me Ministrin e Bujqësisë, zotin Bledi Çuçi. Zoti Ministër, faleminderit që u lidhët me Ora News. Mirë dita. Ndërsa puna në Bujqësi nuk ka ndaluar dhe jeta në fshat është disi më e çlirët nga ajo në qytet, përsëri fermerët po ndeshen me disa probleme, sidomos në këtë periudhë kur është piku i prodhimit, sidomos në sera. Çfarë mund të bëhet në këtë periudhë për të minimizuar humbjet e fermerëve? Tani, për hir të vërtetës, deri tani nuk është se kemi pasur në përgjithësi probleme me sektorin në lidhje edhe me jo vetëm me prodhimin, se prodhimi ka ecur normalisht, por edhe me shitjen, përveç disa produkteve që kanë pasur një mangësi përsa i përket tregjeve për shkak të rënjes së kërkesës, për shkak edhe të gjithë situatës së krijuar. Po këto janë vetëm, ndoshta këtu përmend vetëm kastravecin si produkt, dhe i diku luleshtrydhja, por gjithmonë më tepër dje sot është rritur çmimi edhe i luleshtrydhës, ka filluar të edhe luleshtrydhja të shkojnë në çmimet e pritshme, të paktën e bëra me llogaritë që në kohën e mbjelljes, por thash në përgjithësi ka pasur një, po themi, mbarësi përsa i takon edhe tregjeve, kryesisht ato që lidhen dhe me eksportin. Sepse aty është shumë rëndësishme që mos të ndalojnë asnjë ditë, sepse sigurisht tregu shqiptar shumë i vogël për të krijuar një sistem zhvillimit që ndryshëm për sektorin e bujqësisë. Dhe ne nuk do të humbim në asnjë moment tregjet e huaj, por përkundërsit do t'i shtojmë. Lajmi mirë vjen nga statistikat që marrim nga eksporti, që na kanë treguar që edhe në këtë tremujor, janar, mars të 2020-s, kemi një rritje për 6% të eksporteve krahasuar me 2019, që ka qenë viti më i mirë që kemi pasur. Madje, për muajin mars, ku ka qenë edhe ka qenë gjithi muaj i karantinës, pra i kufizimit fizik për shkak të COVID-19-s, muaj mars kemi pasur eksporte 18.9% më shumë se sa marsi i 2019-s. Pra, po të shohim statistikat e eksportit, duket qartë që nuk është ndërprer jo vetëm prodhimi, por edhe shitja në tregjet jashtë Shqipërisë. Nëse ju kuptova drejt, kemi probleme vetëm me disa produkte të caktuara dhe jo me të gjitha produktet që janë në përserët, sidomos në lushnjë, në beratë. Kastraveci është pak problem dhe jo vetëm kastraveci i vogël, apo kastraveci me gjëmba si quhet, sepse kastraveci tjetër i gjati ka pas shmime shumë të mira, madje sot ka shkuar dhe në 550 lek kilogrami në fush, në serë, gjë që është një shmim shumë mirë, dhe në që se vazhdojnë këtë trend, sigurisht që dhe jetë pozitiv bilanci edhe për këtë produkt. Gjithsesi, thash, kjo është i vetëm produkt që ka pasur një luhatje në treg ndryshe nga pritshmëritë, sepse produktet e tjera, prodhimet e tjera kanë qenë më mirë ndoshta edhe se sa 2019. Kjo është situata deri tani, nuk e dim çfarë do ndodhi, sepse nuk e di askush se sa do zgjasi gjithë kjo histori me këtë epidemi që ka zaptuar gjithë botën, por ne jemi duke diskutuar skenarit të ndryshëm, skenarin optimist, skenarin më të keq të mundshëm, në mënyrë që të paktën mos pengojmë edhe mos dekurajojmë fermerët që sidomos të mos heqin dorë nga mbjelljet, ato që quajmë mbjelljet e dyta në serë. Serët është një merak i madh për ne, i kemi gjithmonë nën vëmendje, sepse serët kanë qenë edhe një nga shtyllat e politikës tonë për zhvillimin e bujqësisë, rritja e sipërfaqeve të serave bashkë me forcimin e pikave të grumbullimit, pasi aty ne mund të krijojmë produkte që janë të konkurrueshëm për tregjet ndërkombëtare. Se si që thash, pa dalë dhe pa pasur treg ndërkombëtar të produkteve shqiptare, asnjëherë nuk do kemi një zhvillim qëndrueshëm të sektorit bujqësisë në Shqipëri. Shqipëria është shumë e vogël,
për të krijuar shkallë ekonomie për sektorin e logjistikës. E qartë, jemi në kushtet kur shteti mund të ndërhyjë për të kompensuar humbjet e fermerve në rastin kur ata detyrohen të shesin produktin e tyre nën kosto? Akoma nuk jemi në këtë pikë, nuk jemi në këtë pikë, është një, ju thash, kur unë lexoj statistikat e eksportit dhe shoh që ka më shumë eksporte se sa që ka pasur 2019, do të thotë që nuk kemi ardhur ende në atë pikë, pra në pikën që ne të kemi nevojë për të ndërhyrë për shkak të situatës krijuar nga COVID-19, gjithmonë flas. Sektori i bujqësisë gjithmonë është shumë delikat, varet nga shumë faktorë, ju them vetëm një fakt pozitiv që bëri që të rritet çmimi edhe i Kastravecit këto dy ditë, ishte i ftohti që bëri më një herë dje dhe partje në rajon edhe në vendet e Evropës të tjera, gjë që bëri të mundur që në Shqipëri, ne nuk, në zonën ku ne kemi serat, nuk u shoqërua me një ftohtë të tillë sa të kërkoi ndezja e ngrohtës së serës për gjë që çon në rritjen e kostos. Gjithsesi ne nuk kemi shumë pak sera me ngrohtje artificiale, por në vendet e rajonit ku ka prodhim sere, u detyruan të ndesin ngrohjen në serë, gjë që bën rritjen e kostos së të produktit që del pasaj. Dhe rritja e kostos sigurisht që na krijonë një avantazh në treg që nuk përdorim ngroje, pasi i kemi natyrale, na krijon avantazh në treg për çmimin dhe për dalë me produktet tona dhe për ushqitur produktet tona. Pra, shikoni, vetëm një konjunkturë kaq e vogël klimatike, shiç çan ndryshimi sjell për 2-3 ditë ku mund të jetë dhe piku i një prodhimi të caktuar, siç është Kastraveci dhe siç do të jetë domatia pas disa ditëve, bën që të ndryshoj tregu dhe ne të kemi një bilanc komplet tjetër, në këtë rast pozitiv, për kaq ditë që ka krijuar efekti klimatarik këtë problem. Pra shikoni se sa e brisht është, pra ndaj ju them që deri tani, për sa i takon masave të marra për COVID-19, nuk kemi goditje në sektorin e bujqësisë. Në vazhdim po ju përcjell një shqetësim që siç duket vjen nga fermerët ose personat që merren me importin e produkteve nga 24 marsi, të gjitha produktet, sipas një ligji të ri, flitet për produkte që importohen edhe nga vendet Bashkimit Evropian, duhet të regjistrohen dhe të analizohen pavarësisht se ato vijnë nga vendet Bashkimit Evropian ku standardet janë më të larta dhe gjithashtu ju nështrohen edhe analizave. Duke u ribër analizat dhe duke u regjistruar, krijojnë burokraci dhe rriten kostot, të paktën sipas denoncimit që na vjen. A mund të shmanget një gjë e tillë? Pyetje nga publiku. Po, për sqarim, unë e di problemi, por nuk është për produktet bujqësore, është vetëm për plerat, për inputet, për plerat që vijnë nga importi. Është ky problemi, është vetëm për plerat. Ligji i ri ka imponuar që edhe plerat që vijnë nga importi që vijnë nga BE-ja, pra nga vendet e Bashkimit Evropian, duhet të regjistrohen. Ne kemi bërë të gjitha aktet ligjore për katse, ligji ka hyrë fuqi javës që kaloi, unë të premten me njëherë me hyrjen e ligjit kam nënshkruar të gjitha aktet ligjore për këtë qëllim, dhe ky nuk do të jetë një problem, ka pasur ndoshta një vonesë një ditore për shkak të implementimit, po themi, të kësaj procedurës së re, sepse kemi marrë masa që çdo gjë të jetë sa më e shpejt, duke futur edhe shërbimin online në rastin konkret për certifikimin e tyre, dhe ju premtoj që nuk do ketë asnjë vonesë në lidhje me këtë gjë. Jam marrë me këtë çështje edhe personalisht në mënyrë që mos kemi asnjë ditë vonesë. Ju kërkoj ndjesë ndoshta për vetëm për një ditë që mund të ketë pasur probleme, thash që lidhet me implementimin edhe përcjelljen e gjithë strukturës me procedurën e re, por nuk do ketë më problem në lidhje me këtë gjë. Ju garantoj për këtë. Këtu nuk kemi me kosto të shtuara për fermerët, për importuesit? Gjithsesi i them, jo, nuk ka kosto. Kosto nuk ka. Gjithsesi i them çdo importuesi që të më shkojë edhe direkt drejt për drejt, se nuk janë shumë, dhe të më shkojë edhe drejt për drejt nëse do t'i hapin pengesa për këtë çështje në atje në terren.
Ka një propozim që 6% i të vërshës që shkon për, që me cilin kompensojnë tregtarët dhe grumbulluesit të shkojë drejt për drejt për fermerët. Janë propozime që kanë ardhur edhe përpara se të ndodhte kjo pandemi e koronavirusit. Sa ka mundësi që ajo të realizohet pjesërisht edhe në këtë kohë? Pra 6% që mos t'i shkoj grumulluzve apo... Që shkoj drejt për drejt fermerve. Që shkoj drejt për drejt fermerve. Në formën e kompensimit. Pra të mos... Kjo sigurisht kjo është një propozim i ardhur aty. Ne për sa i takon blegtorisë këtë gjë kemi mundur ta realizojmë. Dhe besoj se ka dhënë efektet e veta, sepse aty dhe ka pasur impaktin më të madh. Përsa i takon pjesës së produkteve bujqësore, unë mbetem i bindur që nuk është se kjo do krijojë një hapësirë të re për fermerët, sepse çmimi është shumë variabël, lidhet nga shumë gjëra, nga shumë konjunktura ditor, dhe nuk është se ka një strukturë çmimi shumë të qartë që kaq është për punën e harxhuar dhe kaq është të VSH-ja. Pra, duke qenë se shumë variabël çmimi në bazë të shumë faktorëve, siç u thash, kryesisht që lidhet me tregjet edhe ndërkombëtare, kjo gjë besoj se nuk do ketë në një, nuk ka në një impact të drejtë për drejtë tek fermerët. Gjithsesi, atë e merr në bazë të një procedure që funksionon për të gjithë në lidhje me rimbursimin e TVSH-së. Ndonë se lëvizjet janë disi të kufizuara, si po shkon zinxhiri furnizimit me ushqime të gjitha supermarketeve, dyqaneve, a keni vënë re vështirësi të paktën këto ditë të pandemisë? Sepse ka shqetësime se blerjet masive të qytetarëve dhe blerja ushqimeve për një kohë të gjatë dhe jo ashtu siç bëheshin, duke bler vetëm për disa ditë, mund të shkaktojnë edhe probleme në zinxhirin furnizues. Dhe kemi marrë masat që ditën e parë për të problem, nuk ka pasur probleme të tilla. Besoj se edhe në media dhe tek ju nuk ka dalë ky shqetësim nga njerëzit. Qanet, marketet, supermarketet kanë qenë plot me produkte, nuk ka munguar asnjë produkt, jo vetëm i shportës, po përgjithësi dhe produkte të tjera. Nga ana tjetër, ne që në fillim të kësaj situate kemi marrë masa duke i detyruar të gjithë tregtarët e shumicës të magazinave që të kenë të krijojnë një stok 3 mujor në magazinat e tyre për të përballuar çdo situatë mundshme që mund vi si rezultati bllokimit të eksporteve nga gjithë vendet ku ne marrim produkte ushqimore. Kështu që edhe kjo gjë dhe duke garantuar mekanizma dhe duke marrë përgjegjësinë së bashku edhe qeveria nesër për mosshitjet e tyre. Kështu që besoj se edhe kjo pikë qeveria ka punuar dhe ka reaguar jo vetëm kohë, por siç po duket edhe nga rezultatet në mënyrë të drejtë edhe të dobishme në favor të qytetarëve. Si po veproni në këto ditë? Po vijojnë kontrollet për sa i përket cilësisë së ushqimit? Po, pandërprerje, kemi kontrole, kemi gjoba, pandërprerje, pa diskutim, kemi referime në policinë gjyqësore për ndjekje penale, kështu që AKU-ja ka qenë në punë, madje AKU-ja ka krijuar një task force bashku me drejtorinë e tatimeve dhe policinë e shtetit në mënyrë që të kontrollojnë edhe abuzimet të mundshme që mund të ketë në këtë kohë me çmime të produkteve ndryshme ushqimore. Gjatë këtyre ditëve edhe gjatë bisedave me ekspert të ekonomisë dhe të bujqësisë ka një shqetësim për konkurencën disit pandershme në lidhje me importet e produkteve bujqësore, cilat importohen nga Maqedonia e Veriut, importohen nga Greqia me një kosto më të ulët dhe konkurojnë produktet tona që kanë shpeshherë edhe një cilësi më të lartë në pamundësinë e rasteve të eksporteve. Si mund të ndërhyet në këtë drejtim? S'ka lidhje fare. E para një, kjo s'ka lidhje me Covidin, Covid-19, me situatën fare. Dhe dyta, ne krijojmë korridore të gjelbra. Ne jemi partizan edhe duam që të krijojmë korridore të gjelbra që mos në pritet në asnjë moment import-eksporti. Kjo është një ekuilibër që vendos
tregu, pa diskutim, që historia po na tregon që ne produktet shqiptare janë gjithmonë më të shitshme, jo vetëm rajon, por edhe në Europë, edhe më gjerë se rajoni. Ju thash, duke parë statistikat, në 2 metët ne patëm në lidhje me fruta perimet, kemi pasur një rritje mbi 20% të eksporteve nga 2018-a, i gjithë sektori ishte rreth 6% rritje eksportesh, 2019 dhe 2018, po jo vetëm kaq, dhe 2020, ju thash, 3 mujori i parë 2020-s me 3 mujorin e parë 2020-s, është ende akoma eksportet janë në rritje me një trend rritës, gjë që tregon që produktet tona janë konkurente në tregjet e huaja. Ne nuk mund kemi një marveshje CEFTA që ne nuk mund të ndërhyjmë dhe të vëmë barriera specifike për produkte specifike në mënyrë që të krijojmë avantazhe artificiale të përdrejta për produktet shqiptare. Kjo është ndaluar me marveshje punemi palë, kështu që ne do të respektojmë marveshjet. Ajo që po bëjmë ne dhe zhvillim që ndryshëm vjen gjithmonë duke arritur të krijojmë një klim konkurence dhe të jemi konkurent në treg. Po arritëm të jemi konkurent në treg, atëherë ne do kemi shansin që të kemi një zhvillim të qëndrueshëm të bujqësisë dhe rrjedhimisht edhe zhvillim pastaj të pjesës rurale të Shqipërisë. Deri tani besoj se rezultatet janë të dukshme, duke parë gjithmonë trendet e rritjes në eksportet të produkteve shqiptare. Sa më shumë tregje të gjejmë, aq më mirë është. Duhet i përgjigjemi gjithmonë me produkt cilësor, dhe po i përgjigjemi me produkt cilësor, po e rritëm prodhimin, jen garantuar që dhe me gjithë këta aktor shumë po themi të mirë që kemi ne përsa i takon pikave të grumbullimit dhe gjetjet tregjeve të reja, unë besoj që Shqipëria ka një potencial për të arritur akoma dhe për të dyfishuar nivelin e eksporteve brenda shumë pak vite. Zoti Ministër, ka shqetësime se në paketën ekonomike të propozuar nga qeveria përsa i përket situatës konkrete si pasojë e shpërthimit të koronavirusit, bujësia nuk është marrë fare parasysh. Si ju përgjigjeni këtyre shqetësimeve? Sepse nuk ka pasur asnjë problem, sepse nuk e kemi ndaluar në asnjë sekond prodhimin bujqësor, sepse nuk kemi sjell asnjë orë, asnjë ditë penges përsa i përket pjesës logjistike që lidhet me transportin e produkteve bujqësore, me eksportin e produkteve bujqësore, pra e gjithë Shqipëria u në karantin, vetëm bujqësia u la e lirë që të punoj si në ditë normale. Vetëm pjesa logjistike e sektorit të bujqësisë u la të lëvizte që akullonte normalisht në kushtet ku kishim një karantin të thellë, të plot, të gjithë shqiptarë. Kështu që nuk ka arsye që ne të kemi të fusim ke paketa e ndihmës ekonomike edhe sektori kur nuk ka pasur probleme përsa i tokon gjithmonë çështje si problemet që lidhet me masat e mëdha për COVID-19. Sektori bujqësisë sigurisht ka shumë probleme, sigurisht ministri i bujqësisë do donte të kishte sa më shumë mjete financiare në dispozicion për të arritur ndihmë atyre, por unë jam i kënaqur si ministër bujqësie që me politikat që kemi marrë ne kemi arritur që të kemi një produkt konkurent gjithmonë në rritje të prodhimit bujqësor shqiptar për rajonin. Ju thash, e ardha e zhvillimit të qëndrueshëm të sektorit bujqësisë janë tregjet jashtë Shqipërisë, tregjet europiane. Po nuk patëm, po nuk gjetëm tregje, po nuk shitëm produktet shqiptare në Europë, tregu i Shqipërisë është shumë i vogël për të krijuar një zhvillim të qëndrueshëm të sektorit të bujqësisë. Kështu që për të përgjigjur drejt pyetjes tuaj, nuk e kemi ndërprerë në asnjë moment as prodhimin, as transportin në tregje të produkteve bujqësore. Kështu që për COVID-19 deri tani, ndoshta nëse kjo histori do zgjatet shumë, edhe do krijoj edhe që mund krijoj nëse zgjatet shumë probleme edhe për produktet bujqësore, sigurisht ne do ta rishikojmë këtë dhe paketa rishikohet vazhdimisht, që kemi ndjekur edhe na kemi ndjekur edhe ju në këto ditë, kryeministri prapë tha do ta rishikojmë paketën ekonomike, kështu që nëse do krijojmë probleme, pa diskutim që dhe sektori bujqësisë do ketë pjesën e ti të ndihmës apo të suportit nga paketa ekonomike.
Këto dy vitet e fundit ka pasur një zhvillim të vrullshëm sektori agroturizmit. Prisni që ai të ndikohet padyshim nga kjo situatë e COVID-19. Pa diskutim, për fat keq, po, sepse të paktën një muaj kaloi, nuk e dim sa do kaloj akoma, dhe kjo është një pjesë e sektorit që është prekur, edhe besoj se do marrë një lloj luhatje. Gjithsesi, ajo lidhet shumë me një lloj biznesi familjar, kështu që besoj se nuk e ndikon ekuilibrin e përgjithshëm të sektorit. Flas për ekuilibrin e përgjithshëm të sektorit, por është një nga momentet ku ne e kemi parë me shumë kujdes se sa do të preket dhe sa gjatë do të shkojë kjo histori dhe sa do të preket pjesa e agroturizmit, sepse është shërbimi drejt për drejt që lidhet me kërkesën e munguar nga njerëzit që duan të frekuentojnë agroturizmin. Të punësuarit në këtë sektor dhe ata që kanë këto biznese familjare përfshihen në atë që quhet paga e luftës, mund të aplikojnë? Ato do futen sepse ne do kemi një paketë për turizm, kështu që aty do futet edhe kjo pjesë. Pra do të bashkohet me turizmin, jo me sektorin e bujqësisë dhe subvencionimit. Është agroturizëm, kështu që aty pa diskutim që do kemi instrumenta të posaçme. Ju e përmendët që puna në bujqësi nuk është ndërprerë, por fermerët gjithsesi do duhet që ta aplikojnë për leje të posaçme për të vazhduar punën e tyre dhe për të dalë, apo për ta ndryshon puna, si parashikohet me aktin normativ? Jo, ata nuk janë, po ta shohësh tabelën, nuk hyn ke veprimtarit që kufizohet. Kështu që ndërkohë në qoftë se do duan sigurisht jashtë orareve, pa diskutim që aplikojnë leje dhe marrin leje të pa dimituar. Edhe janë të gjitha udhëzimet përkatëse për këtë çështje që mos pengohet asnjë sekond. Pra do duhet që të punojnë në fashën orare 5 mëngjesit deri në orën 13. Po, për shembull, për pjesën e veterinarisë, për pjesën e blegtorisë, për pjesën pra që lidhet që nuk janë disa procese që nuk mund t'i bësh të planifikuar në orarët që do ti. Por, fjala bie mjelja e lopës duhet bërë atëherë kur e ka lopa për të mjelë. Dhe nuk pret që hikë shtatërrëthimi apo në kuptimin pjesa e orareve të karantinimit të fizik të njerëzve. Kështu që ato janë lënë të lira dhe nuk kanë pasur asnjë problem në sot që flasim.